Qendi i Ukrainës u zbardh mbrëmjen e sëmërkurës, duke kthyer natën në ditë për pak sekonda. Një dritë misterioze e kapur nga kamerat e sigurisë në Kiev ka gjeneruar mjaft spekulime. Zyrtarët në kryeqytet fillimisht dyshuan se ishte një satelit i NASA-s që ra në tokë, por agjencia hapsinore amerikane reagoi duke thënë se sateliti i tyre gjendet ende në orbit. Më pas, agjencia hapsinore e Ukrainës njoftoi se me shumë gjas, drita misterioze e parë jo vetëm në qiellin e Kievit, por edhe në Bielorusi, mund të jetë shkaktuar nga një meteor që hyri në atmosferën e planetit tonë. Zyrtarët e forcave ajrore u shprehen tepër të bindur se nuk ishte një sulm ajror nga ushtria e Rusisë, diçka që do të ishte e zakonshme për shkak të bombardimeve të vazhdueshme që prej nisjes së luftës vitin e kaluar. Episodi që ka ngjallur mjaft frikë u shënua rreth orës 22:00 të mbrëmjes. Një siren alarmi u dëgjua në kryeqytetin Ukrainas, por mbrojtja ajrore nuk u aktivizua, njoftoi kreu i administratës ushtarake të Kievit, Serhii Popko. Rrjetet sociale në Ukrainë janë ndezur me teori të shumta, përfshir ato të konspiracionit, por nuk kanë munguar as fotomontazhet gazmore me tematikën kryesore që e gjitha mund të jetë shkaktuar nga alienët.